Ministri e Energjis dhe Industris Damjan Gjiknori shpreti i shkënyër nga vendimi autoritetit të konkurences, i cili nuk penalizoi kompanit e naftës, edhe pse konstatoj se ka munges konkurence në këtë treg. Në një intervjis për Vision Plus, ministri thotë se rekomandimet që kjo autoritet ka dhënë thellojnë më shumë monopoli në treg. A i vendim nuk thoshtë e zgjë, për kundër e zeprisja diska më shumë nga autoriteti konkurences, pas e vetëm pjesën e konkurences nuk ka pregur, ma disa nga rekomandimet dhe thotë janë kundër jo vetëm që janë të updrejtuar një pjesë me llicitacionin i cili ka ndryshuar, por njëkohësisht disa nga rekomandimet shkojnë për kundër lirisë së konkurrencës, madje janë kundërshtim me direktivat europiane siç është bashkimi i shumizës me pakicën. Megjithatë unë pres nga autoriteti konkurrencës dhe do të, të bashkumoim me ta, pra sa kemi mundësi që e, autoritetit të ushtrojë funksionet e tij sipas ligjit dhe të arrijë në konkluzionet që vërtet presin gjithë konsumatorët dhe përdoruesit e hidrokarburëve shqiptarë. Nga nga tjetër për të frenuar fenomenin e përzirje së naftës në impjantet, kresisht në zonën e fjerit, Ministri tha se është marë vendim për mbylljen e tyre. Janë aktivitete ilegale dhe do të blokon, ndërko i kemi quar njoftim edhe kompanive që prodhojnë naftë që të mos trektojnë, mos kënë asë një loj raporti shqitberje me me këto loj e, subjektesh cilat i kanë të impjante. Ministri undale dhe në investimet në energjitik, si pjesë e planit financiar për rimë këmbjen e këti sektori. Gjatë këti viti, rrëth 30 milion dolar do investohen për të përmirësuar djetin, si dhe sistemin e faturimit. Që këtë vit do të dhe një investimet e para të financimit bankës botërore dhe ku do konsistojnë kërësisht në sistemin e bilingut, pra sistemi përmirësimi sistemit faturimit, do të thot që do të kemi faturim shumë më të sakt dhe që do të thot edhe qëtëarë shqiptarë do të kenë mundësi që ankesat dhe tyre në lidhe me problemet e faturimit do të shyrtojnë shumë më shpet dhe mund edhe të eliminohen fare së dytë do të ketë investime në sistemin e bilancit e energjisë elektrike, pra ato maca që bëjnë bilancin. Shqecimi kryesori abonendve ka qënë dhe kam betur sistemi faturimit, ndaj duke që eliminimi këti fenomeni dhe jetë sfida e kompanisë o operatorit të sistemi të shpërndarjes.